Ja, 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 që babadur. U rikthyem. Dhe çfarë po bëjmë Duart kod ne kështu? A kemi ndonjë gjë konkrete? Po ti e di. E, po çfarë kod? Jam konsciente që në këtë rast thash preferoj më mirë se ai të jetë në lidhje me Skype sesa të jetë në studio se do kishim shtuar kilogram dhe plas stomaku. Stomaku ça zemër. Stomaku buma ti. Ma bër stomaku zemër këtë kohë. Ma shumë se stomaku kam gjithkohës një. Është vërtet. Prezantoj edhe edhe ndërkohë vetëm duke bëti. Pi paku i të paktën. Po, pi paku. Që ta shtyjmë se. Po, pi paku. Ore, i prezantoj disa po pi paku. Po. Wow, wow, tashmë në lidhje Skype-i. Në lidhje Skype-i jemi totalisht të ëmbëlsuar, po se ne vdesim për ato ëmbëlsirat në Francë. Ore, ç'a po bën ju dy? Me që s'kemi ëmbëlsira për të ngrënë papi muj, të bushim barku me uj, pa puna. Ti themi mirë mëngjes tashmë, Drition Alushi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. U bëm gati ne, pi muj tani jemi gati për ëmbëlsira. Ç'a na bëre? Për ëmbëlsirat nuk kanë uj fare për uj se gjithë gjërat kanë vendin e duhur, edhe ambësia ku janë në pikën e duhur nuk ka nevojë për ujë. Absolutisht, ke shumë të drejtë, por çështja është nga që nuk po ham gjë dhe hajde të pim ujë, pa puna, domethënë. Po si e zgjuar sot një herë? Me zor i zi, rrezik. Jo, unë jam mësuar me zgjimin, sepse një pasiçere normalisht zgjohet në orën 5 çdo ditë, është rutina. Ua, që ke shoku jonte. Po, domethënë unë dhe çdo pasticier është shoku juaj, sepse po nuk jemi neve që të bëjmë ato croissantët. Aha. Bëjmë ato mëngjesin e mirë, nuk ka lumturi. Ato brioshët. Ua, që më the këtë fjalën croissant tani, domethënë nuk e di. Croissant. Se do të thotë croissant. Croissant. Dhe Jon e ti je një ndër pasticierët dhe themi shqiptarë që emri jot është lakuar tashmë. Ti punon prej sa kohësh në Paris? Punoj për një vit në Paris, edhe 2 vjet kam studiuar pasiçerit për para se punoj. Okej. Okay. Po. A, ke studiuar andesh? Po. Po si vajtet janë dhe si shkove të studiojt, shneti me pasiçerin, pse pasiçeria? Si fillim njerë, sa vjeç jeti? Unë jam 20. Ke shumë vogël. Sa? Po, unë jam 20. 20, edhe në qinë. Si ishe këtë kishën. Shef 20 vjeçarë. Po, është... Gjithçka ka nisur me maman time dhe me babajnë tim. Mamaja ime gjatë kohës diktaturës ka pasur shumë konkurse që bënin edhe në fund konkurseve fituesit merrnin bursa për shkollën. Po. Edhe mamaja fitoi një bursë për shkollën e pasiçerisë në Tiranë. Edhe ndoqi shkollimet për një vit në Tiranë. Po. Më pas erdhi rënja e diktaturës, e komunizmit, edhe mamaja ime mori iniciativën që të hapte një biznes të vetin. Edhe që në momentin që mamaja mori iniciativën, babi la komplet karrierën e vet, komplet punët e veta, edhe ju bashkan gjithë. Edhe pranoj që të ishte, domethënë, ndihma më e madhe mamas time, edhe hapën një biznes shumë të vogël. U bën bashkortak ata të dy, domethënë? Ku? Në bëhet fjalë për në Cerik apo jo? Po, në Cerik. Po. Në Cerik. Dhe kështu vazhdoi, biznesi u bë më i madh, njerëzit filluan, domethënë që t'i jepnin shumë support, gjithë qyteti i jepte support. Edhe biznesi ishte gjithmonë duke u rritur, edhe duke u rritur biznesi ishte duke u rritur dhe familja. Po, ti kur u bëre, le të themi, kur fillove ti të jesh pjesë e pasqërisë duke gatuar ndoshta ëmbëlsirën e parë? Ambësien e parë kam qenë 12-13 vjeç. Dhe çfar ka qenë? Ka qenë një ambësie, ishin virale për momentin, ka qenë një ambësie Raffaello me arë kokosi, edhe me një musë kokosi, edhe me qëkolat. Ajo ka qenë nga ambësiret e mija të para, pastaj fillova duke punuar me musë cakes, më shumë traditën se si bëshin ambësiret në Francë, ajo më pëlqen të më shumë. Më pëlqen dhe shumë pasiqeria franceze, ndiqa emrat më të mëdhenj. Do me thënë... Do e libra nga pasiqeret më të mëdhenj, edhe gjithmonë mi e për të inspirim pasiqeria franceze. Vërtet, po aq ishe në moshë shumë të vogër, do me thënë, edhe pse familja mund bënte gatime tradicionale, mbëlsira tradicionale, ti më dojshë t'i fusi element modern, po ti ke studuar në i famnyre autodidakt, ke shënë totalisht i apasionuar pasiqeris që ke parë shembuj të tjilë. Po, zonë, ku kam qenë
15-16 vjeç kam lexuar librin tim të parë në anglisht, të Pierre Hermé. Pierre Hermé ka qenë gjithmonë idhulli im, domethënë shefi idhulli im, është një nga shefat më të mirë në Paris. Edhe gjithmonë kam pasur frymëzimin tek shefat më të mëdhenj dhe kam qenë gjithmonë duke ndjekur rrugën e shefave më të mëdhenj sepse më jepnin shumë më hapnin shumë imagjinatën për të krijuar sa më shumë gjëra që janë për te rrugës, domethënë. Gjëra që janë që nuk kopjon dikë që është, po thjesht inspirohesh nga dikush. Kush është momenti që është, po thjesht të inspiron të krijosh? Po kush është momenti që ti vendose për të ikur përfundimisht në Francë për të vazhduar edhe studimet, le të themi kështu? Direkt mbas gjimnazit, edhe duhet falënderuar familja ime pa mas, sepse më dha mundësinë më të madhe të jetës. Ajo ishte mundësia më e madhe e jetës, direkt mbas gjimnazit. Unë bisedova me mamën time dhe i thashë shiko se unë kam vendosur tani që të ndjek rrugën tënde. Edhe kam vendosur që të ndjek këndrën time, po që unë thjesht kam një kërkesë, edhe kërkesa ime është Universiteti Le Gordon Bleu në Paris, që është universiteti më i mirë në botë, 4 vitet e fundit, për pasticeri. Edhe nuk e di afare se si do e priste, se si do e priste. Si e priti? E priti me shumë qef. Edhe tha, për ëndrën tënde unë do bëja gjithçka që ti ta ndiqe. Sidomos tani që është vazhdimi i ëndrës time. Asa e bukur. Po, edhe gjithmonë ka suportuar, erdha këtu, fillova shkollën, gjithmonë kam pasur atë, do të them, number one fan, fansi i parë ishte mami ime dhe babi ime dhe ishin tërkohon, wow, shumë bukur, vazhdo. Sa me entuziazëm e tregon dhe sa i lumtur dhe kjo të bën të ndihesh kaq shumë mirë. Po ka një gjë që të studiosh, okay, është pjesë edhe e pasionit që mund të kesh, por të zësh një vend në një qytet, le të themi që mbahet si kryeqyteti i ëmbëlsirave të botës, aty ku studiohet ëmbëlsira që në gjenezën, në krijimin e saj, dhe ti të fillosh punë aty si pasiçer, një djalë shqiptar, 20 vjeç. Shiko, do të thënë, unë gjithmonë kam jetuar me një shpreje që ti duhet të dashurosh udhtimin edhe jo qëllimin. Puna që unë gjithmonë e kam pasur mendjen tek pasiçeria dhe tek udhtimi im për pasionin tim, nuk kam pasur mendjen kur që o bëbo të gjej një vend, o bëbo të ngel diku. Po, po e gjete, si e bërë, si e dole. Kur e bën shumë mirë diçka, edhe mundohesh me qitë shpirë të bësh shumë mirë atë që ti po bën, gjërat vinë. Për shembu, jam munduar... Si erdi konkretisht? Ku kam qenë gjatë shkollës, kam pasur një nga shefat që ishte tutor për mua, sepse ka qenë personi që kam ndëgjur gjithmonë mbi mua. Duke parë zhvillimin tim, duke parë talentin tim, duke parë se ku unë isha më shumë i aftë dhe më pak i aftë, si të thuash. Se pasiçeria ka shumë në ndekë të saj, ka pastry për butik, ka pastry për hotel, ka pastry për plating, ka pastry për shumë gjëra, ka çokolateri, ka shumë pasiçeri për shumë gjëra. Dhe ai duke mparë metodën e punën, duke mparë mënyrën e kreativitetit, më sugjeroj që të qoja CV-n time në Filipe Condicini, pasiçerin që unë punoj tani. Por, si gjithmonë, ndër njëherë gjërat nuk shkojnë ashtu si çdo ditë. Edhe gjërat, më thënë, ti mund të dështosh, po kjo nuk do të thotë që gjithçka mbaroj. Të ty si ishte? Ishte dështim, si ishte fillimi? Nuk marë përgjigje nga pasiçeria. Thjesht, më thënë, nuk marë përgjigje. Edhe duke u quar në shumë dhe tjera, marë përgjigje në një Michelin Star Restaurant në Paris, një nga restorantet me yll Michelin në Paris. Edhe punoj atje për 6 muaj, po ndërkohë që unë punoj atje prapë dëshia atje. Mendjen e kishe këtu? Po. Mendjen e kisha te butiku. Edhe vazhdoja qoja, edhe një ditë vjen një email që thotë ti do jesh në provë për kaq kohë. Wow! Ti nuk u dorëzuan asnjë moment. Shumë e bukur. Bravo. Edhe, më thënë, momenti vjen vetëm një herë dhe është në dorë tënde sa i aftë je që ta kapësh atëherë kur të vjen. Po pas pjesës së provës që ti patë atje, pra pas këtij 6 muajorit që ata thanë që do jesh në provë, si vazhdoi pastaj pjesa që të mbajtën në punë, si vijoi? Shiko, ajo vjen gradualisht, nëse ti përshtatesh me punën edhe nëse ti vazhdon punon rregullisht, edhe gjithmonë thelbi është të kapësh sensin, do të thënë se si funksionojnë gjërat. Nëse ti kap sensin se si funksionojnë gjërat, edhe gjithmonë kohë, shohu jot i ngushtë është koha. Nëse ti je gjithmonë kohë
çdo gjë vjen mirë, dhe kur vjen puna mirë, pasqëria është një çështje ti o e bën ose bën, edhe duket te rezultati. Kështu që nuk ka, domethënë, shumë kohë për të thënë ai i mirë se i mirë. Ti o e bën diçka o nuk e bën diçka. Ne do duket në fund. Unë dua të rikthehem edhe një herë tek pjesa që ti do filloje studimet, se thej që familja ishte një suport shumë i madh për mua dhe patjetër që të qëndroj në krah dhe e dim shumë mirë që ka shumë vështirësi financiare në momentin që një student, sidomos një herë nga Shqipëria, zgjet të studioj në Paris. Sa e vështirë ka qenë për ty, sidomos nga ana financiare, sepse normalisht janë shkolla shumë të mirë njohura dhe normalisht jetesa në Paris është ndryshe? Të them të drejtën, mamaja ime edhe babaja im janë dy persona që each penny, çdo monedh, si të thuash, e kanë ruajtur vetëm për familjen e tyre, që familja e tyre, që fëmijët e tyre të kishin një shkollim. Në rastin konkret, në rastin tënd, ata kanë kursyer për ty? Kanë mbledhur lek për ty? Kanë kursyer për gjithë fëmijët e vet çdo cent, edhe i kanë investuar çdo cent në shkolla. Edhe motrat e mia, për shembull, kanë mbaruar gjithashtu universitetet në North Houston American University. Unë kam mbaruar në Paris, edhe familja ime ka qenë gjithmonë e fokusuar tek shkollimi. Do të thënë ka pasur qesin kyç të investimit shkollimin. Po këtu dua të ndalem tek pjesa që sa financiarisht i fort ka qenë pjesa e studimeve të tua atje, do të thënë për të përballuar atë shkollë që është ti e the edhe vetë që është numri 1 për atashmë në 4 vitet e fundit. Çdo gjë ka vështirësitë veta, rëndësi ka që ta marrësh jetën ashtu siç vjen edhe ta bësh të funksionoj. Asnjë gjë nuk është e thjeshtë, nëse është e thjeshtë nuk është e mirë. Dakor, po ti ke qenë në periudhën tënde të provës, a ja dilesh që ti ishe në periudhën e provës të jetoje në një vend si Parisi që detyrimisht jetesa mund të jetë shumë e shtrenjtë sa mund ta kishe planifikuar ti. Ishe detyruar të punoje diku tjetër paralelisht për të bërë një punë që pagueshe, ndërkohë që edhe kam punuar ekstra në pasqyrë të tjera, në pasqyrë të thjeshta, në bulangjeri të thjeshta, të lagjes ose e ke bërë këtë kompromis, domethënë, po shkoj në një pasqyrë jo të njohur, në një pasqyrë ku paguam. Por synimin e kishe tek pasqyrit e mëdha, butiku ku ti je. Të gjitha bën atë kompromis, besoj se është në një moment vjen dhe bëhet e nevojshme, bëhet, do të thënë, nuk i shpëton dot. Edhe gjithmonë, nëse ti je ekstra, nuk ka nevojë që ti jesh gjithmonë tek më e mira, pastaj më e mira vjen gradualisht. Patjetër, je ndjer në një moment i sfiduar nga jetesa aty në Paris? I sfiduar jam ndjer çdo ditë, sepse ka qenë një shok kulturor. Momentin që unë erdha këtu, ka qenë shok kulturor nga të gjitha anët. Nga njerëzit, nga mënyra e të bëjit, pasaqëri si bëshë në Shqipëri, si bëshë e këtu, nga mënyra e të jetuarit, nga mënyra se si ti ndihesh vetëm, pa familjen, një njëri që është mësuar, si që a thash unë juve, maj shumë grëci, maj shumë njerëz, zafërteje, maj shumë njerëz që të thonë jepi, ti mundesh, dhe vjen një moment që ti je duke folur vetëm me veten tënde. Po që gjëja më e mirë që mund të bësh është vetëm ti thuash vetes që ti mundesh. Në qoftë të tjerës po ta thon, duhet t'ia thuash ti vetes. Këtë kupton. Pastaj Parisi mua më mësoi shumë gjëra, më mësoi disiplinën, siç thash që ti çohesh çdo ditë dhe punon për veten tënde, punon çdo ditë. E nuk ka asnjë ditë që ti thua sot nuk do punoj ose sot nuk do bëj, edhe kur jep pushim nuk jep pushim. Shiko, ajo që më bë mua përshtypje është që të dëgjosh këtë gjë nga 20 vjeçar. Dhe ti thua se sa i pjekur dhe se sa rol ka pasur familja në rritjen e këtij ideali, që sot e shikon jetën totalisht realizuar në një farë mënyre, 20 vjeç dhe në Paris, duke punuar në punën e ëndrave, që është dashur shumë kohë dhe sfida për të qenë aty ku je ti, shumë sakrificë. Dhe patjetër që ty të mungon ngrohtësia familjare, prindrit e tu, por që ti e the vetë se sa krenar ata janë për ty. Tani na thuaj troç fare, me gjithë ato gjërat mira që ti gatuan, po ato baklavane bëra apo se bëra? I hapi ato petet apo si hape? Baklavan. E ke bërë baklavan franceze apo alla shqiptarë, që domethënë? Që ta dim dhe ne ta provojmë mirë këtë franceze.
Është një shprehje që thon never overstep your master. Kush kur mos e kalo masterin tënd. Edhe masteri im është Luleta, mamaja ime, edhe unë nuk do e kaloj kur masterin tim, kështu që baklavën e kam dhënë asaj. Baklavën mami gjithmonë. Se në fakt të do pyesja tash më ka fillu garë. Ti vetëm do ta shijosh, domethënë. Urdhë? Ti vetëm do ta shijosh. Po, unë vetëm do ta shijoj. Shpresoj që do ta shijoj se siç ta thash puna ka ca kompromisa edhe unë do jem duke punuar, nuk do jem afër familjes time për vitin e ri dhe për krishtlindjet, po që do e shijoj më vonë. Po do të ruaj mamën ty. Wow, mami ja bën sa të vija, ja bën nga e para, që a thua ti? Shiko, dhe po s'ta ruaj ti mamit, që ke se do t'a ruajmë ne. Kur të vish, na sill ndonjë gjë nga ato çokolatinet e tua, nga ato gjërat e tua, do me thënë. Ti provojmë, ti provojmë pak edhe ne. Si? Bëje listën edhe do t'i sjell. O, piko! I nderuar, i respektuar deri maksimum. Ore, a shiko pak, se ishte përgjegjësie madhe kjo me bën në listën, se e do të ai tani e mban fjalën, është djalë që e mban fjalën apo jo? Po, po. Po bëjmë në listën, hajde me makinë nga Parisi. Nëse ne llafe kemi kot, ne llafe kemi sepse ne maksimumi do i themi që si ça duar se dalim më të fituar. Ne sa provojmë një gjë dhe kaq. Po ndonjë recetë, ndonjë gjetje tënde. Ke gjatë këtyre kove në një gjë që mund ta kesh krijuar ti? Gjatë këtyre kove, unë kam pasur gjithmonë receta, sepse shkolla ka pasur gjithmonë teste, dhe testet tonë kanë qenë bazë të krijimit. Por që një që ka qenë highlighti dhe, si të thuash, ajo që ka pasur dritën në bikok, ka qenë ëmbëlsira ime për provimin e fundit, provimin final të pasaqërisë. Okay. Ëmbëlsira quaj Hiraeth. Hiraeth është ka kuptimin që kur ty të mungon një gjë dhe ti nuk mund ta marrësh atë gjë që të mungon. Edhe ishte e frymzuar e gjitha nga fakti që unë jam me origjinë çame, edhe ëmbëlsira ishte për të shpjeguar traditën e çamërisë, edhe për të shpjeguar faktin që neve e duam shumë një gjë, po na mungon shumë një gjë, kemi shumë dhimbje për një gjë, po nuk e marrim dot. Dhe ëmbëlsira ka qenë me sheg, me vaj ulliri, me fistik. Ka pasur komplet traditën çame në një ëmbëlsirë franceze. Wow, shumë e bravo. Shumë e bravo. Një djalë inteligjent. Fantastike. Bravo. Një djalë që na le pa fjalë. Shumë faleminderit për kushtimin. Jo për gjë, po kam dhe mamin çame, kështu që shpreh edhe mua këtu tani. Do të luaj ti tani. Tani do të provosh atë ëmbëlsirën ti, e the kështu me stil domethënë. Tash larg e larg. Gjithsesi, në total ke një shifër se sa ëmbëlsira ti gatuan? Pregatit? Shumë. Mbi 200 mund të jenë. Domethënë, çdo post imi është në Instagram, çdo post që unë bëj është një ëmbëlsirë ndryshme. Po. Instagrami im drejtohet Alushi, çdo gjë është ndryshe, çdo post vjen ndryshe dhe çdo post është një ëmbëlsirë. Dhe momentalisht janë mbi 300 poste. Kështu që janë mbi 300 ëmbëlsira. Wow. Drejtona, ke menduar ti botosh? Urdhë? A ke menduar ti botosh të bësh një libër me receta? Ka qenë një gjë vetëm për mua, edhe unë jam duke punuar, sepse gjithashtu kam qenë në Shqipëri më parë. Kam pasur shumë pasion për programet e krijimit, Photoshop, Illustrator, Adobe Premiere Pro. Edhe gjithmonë kam pasur qejf të krijoj, edhe tani po e përdor si shtojtë për të ndihmuar veten. Dhe në fakt bën diferencën në fotot e videot e tua të postuara. Shumë faleminderit. Si duhet të ke përdorur këtë tashmë? Edhe jam duke menduar dhe duke bërë një koncept të një libri ose të diçka, po do jetë vetëm për mua fillimisht. Edhe ka shumë bërë edhe në një vetur ne. Edhe për se pje ke këtu? Po edhe për ne. Ka shumë ko për para, edhe ka shumë gjëra për të mësuar, edhe ka shumë shefa për të frymzuar nga ta. Absolutisht, sepse ti je shumë i ri, natyrisht që do kesh një karrierë shumë të gjatë përpara. Megjithatë, dhe nuk fluturon që ti je paske nisur jo mbar, por super mbar. Për moshën që ke. Se nuk është nga ata çuna që mund të fluturojnë nga suksesi tani dhe thotë që po mund do ta botoj edhe këtë libër, po do bëj jo, kam shumë gjëra. Edhe shumë i qartë në idet e veta. Të urojmë shumë për modestinë që ke njëherë mbi të gjitha dhe sigurisht që ti do arrish shumë lart. Gjithmonë ka gjëra për të mësuar, në momentin që thua që nuk ka më gjëra për të mësuar, është momenti ku ti rend komfort, edhe komforti të mbaron çdo gjë. Kështu që gjithmonë ka njerëz për të dëgjuar, gjithmonë ka shefa për të ndjekur, nuk ka asnjëherë të mësosh, nuk ka asnjëherë fund.
Bravo. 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 Bravo dhe lum familia, çfarë djali ka rritur edhe ka edukuar. Është totalisht edhe merit e tyre, pa diskutim, drejt jo. Po. Është më shumë merit e tyre, mostly është merit e tyre. Ne të falenderojmë shumë që ti gjete kohën tënde për të bërë këtë lidhje dhe këtë bisedë me ne, sepse duke ditur se sa i ngarkuar dhe se çfarë pune bën ti në përditshmërinë tënde. Faleminderit dhe shumë suksese për ta. Atëherë me gjithë kënaqësinë. Vrapo tani sa rrezik do kesh vënë atë tavë në furrë edhe po digjet ajo dhe ikën. Ikën biskotat. Faleminderit, gjithë mirë, ishte kënaqësi. Ishte shumë suksese. Gjithë mirë. Çfarë djali? Fantastik. 20 vjetë. Që ose familia puna ndjekja, përshëndesin familia, se vërtet është një prendë e jashtë. Bravo, një bravo e përmënda, sepse bravo, vërtet gjithë sakrificat e familjes ja kanë blejtur. Do thua, është ka shumë familje të cilë sakrifikojnë për fëmijët, por... Jo, po ka në rastin konkret, për shkakun sepse të dy prindër pasaqerë një pasaqeri në qytetin e vet, në qytet si Cëriku që mund të jetë. Ja ti kishte hequr dorë nga profesioni vet për t'u dedikuar. Dhe më thoshin që okay, shumë mirë që djali jon maksimum ja do bëj këtë do jetë pasaqer në biznesin ton, ja do bëjmë një shkollë këtë andje, po do rikthehet prap, po duke mësuar gjithkohës për të qenë në punë, punoj të jetë i zoti vetes dhe është më bukur që çdo prind sakrifikon shumë për fëmijën e vet dhe ato monedat, ato qindarka të kursyera për t'u arsimuar fëmijët tyre do të thot shumë, do të thot që ai fëmijë dhe shumë fëmijë shqiptar janë rritur me këtë idenë që prindit kanë punuar, kanë sakrifikuar, po bëjmë edhe ne të njëjtën gjë. Do të jenë fëmijë shumë të përgjegjshëm ata që i janë mirënjohës prindërve për gjithë rrugtimin, por që ti jesh 20 vjeç me të tillë artikulime, me të tillë mirënjohje, siç kishte Joni, është vërtet për t'u habitur. Kemi shumë raste ditën e sotme që për të ardhur kesh, ne prandaj nuk duam t'i bëjmë edhe shembull të emisionit që bien në kurisë të prindërve edhe shumë shumë vite dhe jo më pas të jenë të zotë vetes, aq larg familjes, ë. I ke prindrit këtu dhe prap thua se ka mamin, ka babin edhe ja. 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 Përshëndetje. Ja. Okej, okej. Një shkollë nuk e ka çuar dot deri në fund. Duhet të kalaj mami, duhet të shplaj mami, po çfarë bën? Po ka një gjë që bën. Ja, po e gjitha mami, un jam rregull. Jo, ja ky djalë që themi ne kështu, është zoti vetes dhe punon 3-4 punë. Ah, faleminderit. Ikim publicitet tani se u bë sheqer dynjaj.